Kryeministri Edi Rama është nisur drejt New Yorkut për të marrë pjesë në takimin me shqiptarët e Amerikës. Të shtunën me 26 shtetor, Rama do të jetë në takim për të folur për të drejtën e çdo shqiptari jashtë vendit për të zgjedhur drejtimin e udhëheqjes së vendit për 4 vitet ardhshme, duke votuar nga vendi ku banon. Në Times Square në New York është vendosur edhe logoja e këtij eventi, ndërkohë që vetë kreu i qeverisë shkruan në rrjetin social Facebook. Në New York për takimin me shqiptarët e Amerikës, krenar për Shqipërinë që sot përflitet me fjalë të mira kudo në botë dhe plotësisht i vetëdijshëm për sfidat e jashtëzakonshme të rrugës drejt majës së 2030-s, kur me fuqinë e bashkimit ton për te i gardhi të shernajës së oborit politik mediatik të Tiranës, do të ngrem flamurin e Skënderbeut dhe Ismail Qemalit në oborin e bashkimit evropian. Në kuadër të turit të tij të bashkëbisedimit me diasporën, Rama ka zhvilluar deri tani dy takime me shqiptarët e Greqisë dhe ato të Italisë. Dy vendet me numrin më të madh të emigrantëve shqiptarë.